bankers. Jo, kish kompani me bankers. Skarancisë nuk e di publikun. Bankers kish kompani me. 2 milion dollar jo, i kanë transferuar sheret, janë 2 milion. Nuk merrej fare me naftën bankers. Po do ta dish historinë e saj, nuk merrej me naftën fare. Jam dakord. Pra, ka ardhur në zonën më të madhe naftëmbajtëse në Evropë. Vletë, ka investuar dhe ka patur në buxhetet e veta 2 milion dollar. Po. Një lloj sikur të vinte një biznesmen i rëndom të shqiptar. Dhe me ato 2 milion dollar, që nuk e di më i ke përdorur apo jo, ka bërë këtu çfarë ka dashur. Ka pasuruar një pjesë shqiptar të cilët i kanë marrë paratë aty në trajt pagash maksimale, i kanë nxjerrë jashtë dhe sot janë biznesmen të fuqishëm. Ne jemi duke investiguar për këtë. Me emra specifik, do t'i përmendim ata. Kanë marrë para nga bankës dhe marrë para. Kanë qenë aty 400.000 dolar në vit. Në 400.000 dolar në vit. Kanë qenë detyra, Fevzi, kanë qenë detyra të rëndësishme aty. Kanë tërhequr këto para dhe jashtë kanë bërë investime në kompani, firma të tjera, kanë krijuar firma të tjera. Kanë ndryr këtu pastaj. Kjo është një kompani ku që ka gjetur dhe një mundësi kur u bë lufta e Kosovës ku generali Clark ka qenë antar i bordit. Po. Të kësaj kompanie. Dhe aji e ka shtyrë këtë rentën që thotë të zënës ministri, 50% që do ndante me palën shqiptare. Fitimi, është fitimi, jo rentë. Fitimi, asnjëherë më falë. Po? Fitimi, asnjëherë nuk është plotësuar aji. Po se s'kam pas fitim ata. E ka reinvestuar aty. Sepse i kanë quajtur investim të gjithë. Po, e kanë quajtur investim. Po, të gjithë kanë mbytur sytë. Kompania ka gjithë shesh ka për përsheshë u bukë. Nuk e ka fajnë kompania në vetë. Kompania biznes bënë më, e ka fajnë ngesa e qeverisë. Kanë duhet ta kontrollojë agjencia e burimeve natyrore. Kanë korruptuar segmentet të politikës së lartë. Agjencia e burimeve natyrore? Segmentet të politikës mesme. Po. Segmentet vendore që janë pasuruar. Prit, çela. Segmentet vendore. Ne do ta themi me prova dhe me emra. Po. Segmentet vendore. Duhet ta thoni sa më shpejt, mos e lini gjatë se po e bëni vetëm punë misione. Po shikojmë ai ti aty asje. Plotësisht. Çrëndsi ka. Çrëndsi ka. Me këto merrem. Mbyllë, mbyllë. Po. Tjetra. Po. Kanë komprometuar segmentet prokurorisë. Po. A dha prokuror me syze shtrenjta. Po. Që i gjen sot në Shkodër dhe vjen te bizneset e ligjshme. Ka qenë tjetër një. Dhe këto në ky është ndërtimi i ligjshëm, po keni shkruar. Mos bëni, po se po flet Rakipi. Këta janë njerëz të cilët kanë marrë ka shumë para janë ndar aty? Shumë. 1.2 milion tonë. Sepse nuk kishte mundësi tjetër që të operonte të operojnë në këtë mënyrë. Shteti ka ndërtuar me ta një kontratë që nuk e nxjerr tani, një kontrat totalisht korruptive në dëm të interesit publik. Çish që kontrati nuk nxirret, më shumë. Në dëm të këtyre, më fal, në dëm të këtyre njerëzve këtu, të cilët po të shkosh Fezi atje do ikim bashkë. Tani do ikim brapa, ikim të dy. Marrë makinë shkojmë atje, mirë. Dhe do shikosh, po e po s'do futesh brenda atje. Ajo në zharrës, këtu. Se do ke frikë mos të bjerë në moment të zero. Një fazhin interesant të shkruajmë Fezi. Do ikim atje bashkë, do ikim të premtëm bashkë. Po. Dhe do t'rregoj se çfarë un kam parë te ata. E dish më vonë. Ndaj kam këtë revolt. Jo vetëm këta shtira atje, po dy shtëpi ashtu këtu. Po një njeri që del nga shtëpia vetë dhe jeton çadër në oborrësh të vendit. Jo, mos ka obor. Pjesa të muzeut nuk ka obor. Dhe di kryetare bashkisë, diç më thon, ishte gjë shumë interesante një specialist i fushës. Nuk bëni gazim penal për gjithë ato informacione që ti. Specialist i fushës natës, dëgjoj se shumë interesant. Ti ka çam me fotografi. Ti ka çam me fotografi. Merni grafikun, shikoj sa interesante. Merni grafikun thotë të çmimit të natës të buzë. Merni dhe grafikun e shpërtimeve në zharrës dhe do kuptoni të gjithë skemën. Sa e rritet çmimi natës, do të thotë ti po investigon vet për të. Ylli, sasia. Po investigon vet. Është më pak. Atëre ne do mbarove? A mundet? Sepse 2